Në një nga librarit e qytetit të zhvilluar përurimi një libri të veçant me autorsi të shkrimtare suedeze Katarina Taikon. I tituluar Katit Zi në të trajtohet fenomeni diskriminimit të fëmijëve me ngjyrë. Në këtë aktivitet merrnin pjesë edhe kryetarja në detyrë e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ambasadori e Suedisë në Shqipëri, Elsa Hastad, përfaqësues të komunitetit të Rom dhe egjiptian, shkrimtar, mësues dhe nxënës. Ambasadori e Suedisë në Shqipëri, në fjalën e saj, tha ndër të tjera se e kishte ëndër që të prezantonte këtë rrëfim fantastike. To offer this fantastic story. Ky është një libër që ndryshoi brezin tim. Një libër që na bëri të gjithëve të ëndërrojmë se si mund të bëheshim të gjithë vajza rome si Katici. Një libër që na ndihmoi të shihnim padrejtësit të cilave ne nuk i kushtonim vëmendje më parë. Ata ishin një komunitet i diskriminuar për shekuj me radhë dhe vetëm në vitet 1950-1960 ata fituan të drejtat e tyre, përfshirë dhe të drejtën për të udhëtuar të lirë brenda dhe jashtë Suedisë. Në kuadër të nxitjes së interesimit ndaj të lexuarit, Bashkia e Durrësit do të ngrejë dy biblioteka të tjera që do të funksionojnë përkatësisht në dy zona të ndryshme të qytetit. Njëra tek godina e banesave sociale në lagjen numër 17, ndërsa tjetra do të jetë tek një godinë në lagjen numër 4 të qytetit. Gjithashtu, në funksion të shtimit të interesit për librin, në hapësirat publike të Durrësit janë vendosur disa shtëpiza të librit me qëllimin që të forcohet lidhja e qytetarëve me librin. Në këto shtëpiza çdo kush mund të marrë falas një libër për të lexuar, por duke lënë si shkëmbim një tjetër, duke vazhduar kështu me radhë të ritual të lexuarit. Kjo nisëm do të shërbejë për të rizgjuar dëshirën për të lexuar të të gjithë qytetarët, përfshir këtu fëmijët dhe të rinjtë të grup moshave të ndryshme. Në promovimin e librit suedez, u lexuan edhe pjesë të librit, si dhe u ekspozuan pikturat e fëmijëve pjesëmarrës me temë kundër diskriminimit social për shkak të ngjyrës, duke dhënë mesazhe të rëndësishme.